Me një temë shumë të rëndësishme, një temë ku do flitet shumë mbi çështjet dhe ndikimet, favorizimet, mundësitë që jepen në lidhje me një temë që do të thotë komunikimi, baza, ndryshimi dhe marrja e vendimeve të rëndësishme. Mërkuri në shigjetar fillon nga dita e sotme, nga tani në këto momente që ne po flasim në drek, që ora shënon në këto momente 1:49, pra nga dita e sotme datës 29 e në vazhdim ku mërkuri në shigjetar do të thotë që vetëm të vërteta, e vërteta rron ndryshekuj dhe gënjeshtra ikën në sekonda. Dhe kjo do të thotë që diskutimet që marrin flak ka të bëjnë shumë ku lajmtari i perëndive mund të quhet mërkuri hyn në shenjën e filozofisë, atëherë të tëra çfarëdo mund të presim është shumë me optimizëm, besim edhe e vërteta e thënë në gjuhën e ashpër dhe pa kompromis. Kjo do të thotë për shumë gjëra që të vërtetën që thuret dini të fituar në anën tjetër. Një gënjeshtër shumë probleme në të ardhmen. Pra kërkohet ndikim pozitiv dhe e drejta me çdo kosto. Planeti komunikimi që futet në shenjën e shigjetarit sot, data 29, fillimisht do të qëndrojë deri në datën 19 nëntor të 2025-s. Megjithatë, kursi i tij në retrograd, pasi ndikimi në pas 9 nëntorit dhe Mërkuri do kthehet në retrograd në shigjetar, ku këtu do të ketë mundësinë dhe çështjet e rëndësishme që lidhen me marrjen e vendimeve, me çështje të mëdha që ka të bëjnë në lidhje me takime, në lidhje me vendime të rëndësishme. Prandaj gjërat janë shumë ndikuese dhe vendimtare në lidhje me çështjen. Por sa ndikohen dhe si funksionon planeti komunikimit dhe i ndryshimeve, duket se kthehet në retrograd mbas datës 19, ku do të shkojë dhe në njëherë mbrapsht, pastaj shkon në shigjetar nga 12 dhjetori dhe në vazhdim deri më datën 1 janar. Është e mundur që gjatë kësaj kohe të gjitha çështjet që kanë pasur probleme në të shkuarën, dhe kjo do të thotë në Mërkurin në retrograd në shigjetar, zgjidhen. Liria e fjalës dhe e mendimit. Në këtë udhëtim drejt shenjës së lirisë, Mërkuri i shkathet dinamik gjithmonë në lëvizje që do të ndryshojë mënyrën e të menduarit dhe përballë situatave për marrë zgjidhje. Do të kemi dëshirë të mësojmë dhe të kuptojmë shumë gjëra në lidhje me punën, në lidhje me personat që na rrethojnë, kë duhet të heqim, kë duhet të mbajmë. Dhe është një moment mjaft i mirë në çështjet që kanë të bëjnë me vendimet, ndryshimet, mundësitë që neve na jepen. Prandaj nuk kemi pse të shqetësohemi, sepse Mërkuri rregullon udhëtimin, komunikimin dhe ndikimin e madh të pastërtisë së mendjes dhe përcakton perceptimin tonë në mënyrën se si ne lidhemi, bashkëveprojmë me njerëz të rëndësishëm. Kur është në shigjetar, komunikimi bëhet interesant, këmbgulës dhe me ndershmëri. Shigjetari është një nga shenjat e zjarrit që u jep drejtësi diskutimeve, por jo me impulsivitet. Sepse dashi, nga ana tjetër, në lidhje me absolutizmin e Luanit, së fundi në origjinën e vet të shenjës së zjarrit, sepse shigjetari është forma më ideale e përfaqësuar nga dimensioni shpirtëror dhe moral. Mërkuri në shigjetar është vendosur dhe i drejtë për së drejti, që do të thotë e vërteta autentike, dhe të gjithë të tjerët duhet të heshin në kohën që Mërkuri në shigjetar flet me pasionin dhe të drejtën e vet. Mërkuri në shigjetar tregon se çfarë do të thotë të jesh aleat, informator, informim dhe mos të biesh dakord me argumentin që është gabim dhe ne ta pranojmë si të drejtë. Dhe kjo është ajo çka bën në lidhje me çështjet, në lidhje me gjëra të tjera. Por sa është ndërveprimi apo veprimi i gjërave të mëdha që lidhen me ekonominë dhe stabilizimin e saj? Këtu është çështja. Ajo çka do të ndikojë, sepse gjithmonë mundet që në fund të lidhjeve, të takimeve, të bisedimeve, gjatë kësaj periudhe, kur Mërkuri ishte në Akrep, ne ishim pak më të tërhequr dhe nuk e shprehnim lejen ndjenjat tona, duke zgjedhur të heqnim.
Tani që Mërkuri e futet në shigjetar, do të ndihemi sikur po fluturojmë, do kemi energji të shprehemi dhe të jemi më optimist për të ardhmen. Sigurisht që kjo fshe edhe një kurth, nëse nuk jemi të kujdesshëm në hapat që bëjmë. Mund të rrëshqasim, por mos të rrëzohemi. Duhet të kuptojmë arsyen pse. Dhe kjo do të thotë momente mundësi të arta. Edhe të jemi në kontakte në kushtet e vërteta dhe ajo që do të mbizotëroj dhe veproj është mençuria, maturia, mënyra që të mos zhgënjehemi të nesërmen. Çfarë mund të bëjmë me Mërkurin në shigjetar? Shtrohet pyetja. Të përqendrohemi në të ardhmja, ajo që duam të na sjellë jeta, na sjellë të drejtën, atë që neve kërkojmë. Të imagjinojmë dhe të shkruajmë se donim të ishim më përpara se ç'duhet, sepse pengesat janë ata që na kanë lënë pak më pas. Të kërkojmë kuptim nga përvojat tona. Tani do të jemi në gjendje të dëshifrojmë ngjarje që kanë ndodhur dhe ata që nuk e kemi kuptuar me njëra tjetrën. Dhe kjo do thot mundësi, do thot rëndësi. Të lexojmë për të kaluarën dhe të kuptojmë të tashmen, të mësojmë gjuhën ashtu siç është për të mësuar dhe jo përciptazi, sepse fjala është shumë herë më e rëndë se sa plumbi. Pra kërkohet vëmendje çfarë flasim, ku flasim dhe kush na dëgjon në fundit. Kjo do të thotë që momenti dhe koha të qeshim sepse e do zemra, jo të qeshim sepse për arsye, për sy e faqe. E imagjinoni, e qesha për sy e faqe, kjo është shumë e keqe dhe është e kundërta e asaj që ne mendojmë. Kjo do të thotë shprehimi, optimizmi ëndra. Të nxjerrim nga vetja ato që na rëndon thellë dhe të themi të vërtetës. E vërteta na ndihmon, e vërteta na shkëlqen atje ku duhet. Dhe kujdesi që duhet bëjmë, një hap ndaj të ardhmes, idet tona. Ideja jepet, nuk shitet. Mënyra e mundësia ka të bëjnë shumë në vizionin ton, për të eksploruar potencialin ton, veçanërisht atë shpirtëror. Të flasim dhe të arrijmë atje ku duam ne. Në fundit, disa ndikime, kur është Mërkuri në shigjetar, ka të bëjnë shumë njerëzit që kanë biznes, që janë këngëtar. Ajo që do të thotë, kanë kohën, momentin dhe provimet që mund t'japin. Është diçka mjaft pozitive, diçka shumë ideale. Dhe po t'i vini re këngëtarët, poetët, njerëzit e penës, të artit, të kërcimit, kanë Mërkurin në shigjetar. Po ta vini re, shikojeni dhe do më kujtoni pastaj si ka mundësi që ndodhin këto gjëra, për jashtë që ndodh ka, ose një kënd që bën planetet në këtë aspekt. Kjo është një individ pastaj dhe ku dhe se qysh. Çfarë duhet të kemi kujdes kur kemi Mërkurin në shigjetar? Nuk erdhi fundi botës se u ndikuam nga diçka dhe në janar do durojmë, por kemi dhe kujdes nga ana tjetër, se edhe monedha është me dy krah. Kështu që duhet të shikojmë se qysh dhe çfarë. Le të mos debatojmë, mos të themi fjalë të ashpra me përpjekjen tonë për të bindur dhe për të pohuar veten. Le të mos jemi të paduruar, të nxituar, pavarësisht se mërzitemi. Mund të na duket diçka veçanërisht kur bëhet fjalë për nënshkrim, dokumentacioni, kontrata dhe marrëveshje, sepse djalli fshihet në detaje, siç e them dhe unë. Prandaj këtu do të pasur kujdes në lidhje me këto çështje dhe në lidhje me këto ndikime. Mënyra dhe mundësia që jep në një farë mënyre, koha që ndodhin fenomenet dhe mundësitë të tjera që ka të bëjnë, është mënyra më e mirë e mundshme. Dhe kjo që do të kemi, le të mos bëjmë premtime që nuk mund t'i mbajmë. Kjo është diçka që kërkohet shumë kujdes. Mos bërtisni kur flisni, sidomos për ata prej jush që kanë Mërkurin në gafore ose në peshk dhe nuk tolerojnë atë çka flasim sepse keq kuptohen. Dhe këto janë keq kuptime që nuk janë mirë për juve. Dhe kjo do të thotë ndryshime, mundësi dhe përqendrim. Ajo çka do të kemi për mos lënë mendjen tonë që të endet lart poshtë ose diçka që nuk jemi të sigurt, meqense Mërkuri shigjetar përqen të jetë vazhdimisht në lëvizje, kërkon diçka të re, emocion dhe interesohet për të ardhmen. Ka diçka shumë të madhe. Dhe ky është një moment mjaft i mirë për Mërkurin shigjetar. Do vinë një kohë e gjatë që të vi përsëri Mërkurin shigjetar. Prandaj rishikoni dhe shikoni këto gjëra sepse është koha më e mirë e mundshme.
Mos u nxitoni të zbatoni plane që kërkojnë vëmendje të veçantë ndaj detajeve, sepse Mërkuri i nxituar në shigjetar nuk mund ta përballojë këtë dhe mund të nxjerrë një të vërtetë të hidhur. Nga pozicioni i planeteve që ndodh Mërkuri në shigjetar jep disa nxitime duke ndikuar dhe me Marsi. Marsi është planeti i përshpejtimeve. Kur kemi gjëra të rëndësishme nuk përshpejtojmë. Kujdesemi më tepër akoma. Gjithashtu, pas janarit, kur Mërkuri do futet në Britqap, është një periudhë më logjike dhe organizuar që do fillojë të dominojë. Është koha mas datës 1 janar, ku Mërkuri zhvendoset nga shigjetar shkon në Britqap. Atëherë mund të bëjnë gjërat më të rëndësishme dhe gjërat, por tani në shigjetar shijojeni, sepse e drejta do të triumfojë, e drejta, problemet që keni zgjidhni, gjërat e natyrës, gjërat e reja mund të bëni, mund të bisedoni me personat, ligjin personat që juve keni mundësinë, momentin, periudhën, kohën e duhur mbi zgjidhjet e problematikave dhe jo vetëm, sepse është një periudhë mjaft pozitive. Por le të shohim në detaje se sa do të ndikojnë kursi drejt për së drejti Mërkurit në shigjetar me 12 shenjat zodiakale. Dhe kjo do të thotë dhe kursi në retrograd çfarë ndikon. Por para se të fillojmë me parashikrimin e kësaj teme kaq të rëndësishme, unë ju rikujtoj edhe një herë për gjithë juve të rishikues të nderuar, kudo ndodheni në Shqipëri apo në diasporë, dhe jeni në kërkim të parashikimi të detajuar, atëherë duke klikuar në www.astrologo.al, siç e shikoni aty faqen roz, aty mund të zgjidhni një nga paketat që ju intereson. Fundi keni da menje që duhet me këtë temë ose të kod, dua që të bisedoj me Jorgon ose me Bashkëmotor për të marrë përgjigjen dhe për të folur në detaje për gjithçka. Duke zgjedhur paketën tuaj, numrin përkatës të blerjes dhe më pas shkoni tek sekretaria. Tek sekretaria është pikërisht ajo dritare e vogël, shkoni aty, atje mund të vendosni të dhënat e juaja. Duke vendosur të dhënat e juaja, numrin përkatës, i plotësoni ato të gjitha dhe pastaj jeni gati për të dërguar mesazhin dhe për të marrë drejt për së drejti përgjigje. Dhe më pas dërgoni mesazhin dhe flasim bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Për juve që doni në kohën që ne jemi live dhe doni të dërgoni një mesazh për të marrë një përgjigje, për të dërguar direkt dhe të merrni përgjigjen drejt për së drejti, atëherë kemi pikërisht të butonin këtu dhe tek ai buton juve dërgoni, përgatisni mesazhin, ndiqni ato hapa që e keni aty dhe jeni gati pastaj për të dërguar mesazhin ose në privat. Plus kësaj, do kemi dhe abonime që juve që në membership do ta shikoni kur futeni tek astrologo.al tek YouTube-i, ku atje në dritaren tuaj personale, sepse ata që abonohen kanë dritaren e tyre personale dhe aty mund të dërgojnë mesazhe, të marrin përgjigje, pyetje-përgjigje çdo ditë, në çdo kohë, në çdo moment. Kjo do ta flasim edhe në detaje pastaj, por që të jeni membership, ajo do ta shikoni se do ta reklamojmë së shpejti për të u abonuar dhe për të marrë përgjigje në çdo kohë, në çdo moment që juve e kërkoni dhe dëshironi. Tani, pa humbur kohë, do fillojmë me 12 shenjat zodiakale dhe do fillojmë me shenjën e parë, që do të thotë shenja e Dashit. Pozicioni i Mërkurit duket miqtemi të kësaj shenje në shigjetar është shumë miqësore, pasi do të jetë në shenjën e Zjarrit, siç është shenja juaj, mendja juaj që do funksionojë në shumë me qartësi, ndryshime dhe marrje vendime të rëndësishme. Një periudhë ku është mjaft pozitive dhe larg egzagerimeve. Momenti, koha, dhe kjo do të thotë që është ana e punës, është ana e karrierës, është udhëtimet, ndryshimet, dhe kjo do të thotë është mundësi dhe këmbgulja, diskutime që kanë të bëjnë me opinione të ndryshme. Ka diçka shumë të madhe. Favorizime më të mëdha, sigurisht që do të jenë të dukshme gjatë periudhës ku do të jetë në retrograd në këtë shenjë, domethënë, nga data 9/11 deri më datën 19/11, sigurisht ndikimet që kanë bënë mbas kësaj vazhdon kursin e retrograd në Akrep, vendoset në planet tuaj përsëri pas
12 ku Mërkuri do të kthehet në shigjetar deri në 1 janar. Sigurisht, ky është një dominues i ditës, megjithatë, kjo do të thotë se ndikojnë domosdoshmërisht në çështjet më madhore dhe më pozitive të qenë ndonjëherë. Në lidhje me çështjet shpirtërore, edhe pse lidhjet e probleme, ose keni pasur një problem që nuk e keni zgjidhur, diçka që nuk e keni parë më përpara për arsye të punës, për arsye të karrierës, dhe jo vetëm kaq, por ka dhe diçka shumë të madhe në lidhje me një takim pune, ku është një takim shumë i rëndësishëm, por do njihni dhe njeriu e zemërstuar për ju që jeni në kërkim të një lidhjeje, sidomos 10 i kësaj shenje ku është ndikimi më i mirë dhe më pozitiv, sidomos dhe me virgjëreshën që ka ndikimi, por dhe me demin bashkim familjar. Vijojmë tek shenja e radhës, si do thot shenja e demit. Mërkuri është një sundimtar në irën tonë të përditshme dhe në çdo pozicion të tij na kthen mendjen drejt prioriteteve të tjera. Nga pozicioni i ri në shigjetar, favorizon trajtimet, financat tuaja. Është koha për të parë metodikisht, praktikisht gjithçka që lidhet me borxhet e të ardhurat, shpenzimet, për të vendosur një rregull. Për më tepër pozicioni i tij i jep vetes mundësinë e kërkimit dhe drejt stabilizimit dhe suksesit të punës dhe të paras. Marrëdhënia me njerëzit përreth. Juve që keni një të dashur, por nuk keni akoma lidhje serioze, ndikoni jashtëmas, sidomos 10 ditë që parë, 10 ditë që tretë i shenjës së demit. Ndikimi që ka të bëjnë, një vëmendje që do të bëni në lidhje me deri në datën 9 nëntor, përndryshe do të keni mundësinë. Pastaj mbas kësaj date në 12 në vazhdim deri në datën 1 janar, ku është një mundësi shumë e mirë, ku është koha, është periudha dhe momentet që do të zgjidhni çdo gjë të pazgjidhur. Edhe pse në fushën e dashurisë, lidhjet që keni pasur me probleme juve të kësaj shenje, duket se një debat që është bërë me virgjëresht e 10 ditë që parë ka gjasa të zgjidhet, një problem që keni me bricap është koha e përshtatshme e rëndësisë së veçantë në anën tuaj, por gjithashtu çdo gjë ka kufirin dhe mundësinë për të zgjidhur çdo lloj problemi, çdo lloj çështje të lënë pezull. Pra, pra është momenti, koha e duhur e zgjidhjes së konflikteve dhe e mundësive të arta që keni tani tutje. Një nga ndryshimet më të mëdha që do të keni, dhe kjo është një moment shumë pozitiv, madje keni kohën e duhur për zgjidhur problematikat nga më të mëdha. Në fakt, juve të kësaj shenje, meqense e keni pasur dhe keni shumë gjëra që do të ndikojnë tani tutje, por një lidhje afatgjatë që do të jetë me bricap ose bashkim familjar, dokumentacione, për juve që jeni në Angli, ka diçka shumë të madhe për të realizuar. Vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë ajri, që do të thotë shenja e binjakëve. Çfarë ndodh me binjakët? Pozicioni i ri i Mërkurit në shigjetar, tek juve që është guvernatori juaj, dëshirë për komunikim, më shumë me të tjerët për të dëgjuar mendimet dhe opinionet. Por kjo ka një ndikim shumë të madh tek juve, sepse keni rezultate pozitive në qëllimet tuaja. Dialogu, zgjidhja e problemeve, marrëdhënia juaj përmes diskutimeve favorizohen. Nëse jeni të përfshirë profesionalisht në çështje pune shumë të rëndësishme, me një konsultim, një komunikim do të zgjidhni problemin tuaj i së shkuarës. Sidoqoftë, pozicioni Mërkurit në shigjetar përcakton një periudhë pozitive dhe tepër ideale, sepse vizita e saj e dytë është gjithashtu në përputhje me çështjet festive në dhjetor, ku keni mundësinë e gjërave më interesante që do të keni në shigjetar, po të kuptoni, juve keni përballë shigjetarin si shenjë zodiakale dhe ju ndihmon jashtëmase për zgjidhur çështjet nga më problematike. Dhe është një periudhë kjo që do ta shikoni dhe vetë ku do t'ju ndihmojnë fati dhe do keni mundësinë për të arritur ato gjëra që doni, ato gjëra që juve dëshironi, sepse është koha më e mirë e mundshme për të zgjidhur problematika të ndryshme. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshk të 10 ditë të parë, peshore të 10 ditë të dytë që është perfektja, por me akrep të 10 ditë të parë mos ju ndani, sepse juve që ndodheni në Itali dhe doni të bëni lëvizje bashkim familjar, jeni shumë të favorizuar. Kjo varet në individ, pastaj kur ndodhin fenomenet, jo ato i dini, kështu që nuk kam pse të them unë. Vijojmë tek shenja e radhës, do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, tek një shenjë uji ku shumë gjëra marrin
ngjyrën e vet dhe kënaqësinë e jetës natyrale. Kjo do të thotë gaforja. Pozicioni i Mërkurit në shigjetar do të lehtësojë praktikisht jetën tuaj të përditshme dhe veçanërisht në çështjet profesionale. Është një periudhë e mirë për mbyllur çështjet e pezulluara në punë, për të paguar disa fatura, për bërë disa shlyerje borxhesh, për të rregulluar kontabilitetin, por edhe për të forcuar komunikimin me partnerët ose klientët shumë të rëndësishëm. Nëse jeni punonjës i pavarur, nëse po kërkoni të punësoni një partner, asistent, dhe të bëni blerje të pajisjeve teknologjike ose të tjera për punën tuaj, përshpejtoni proceset dhe diskutimet. Është në të mirën tuaj. Gjithashtu periudha është pozitive për të kontrolluar gjendjen tuaj si nga shëndeti, si nga puna, si nga ekonomia dhe për të rregulloni çështjet të tjera që juve keni. Periudha nga data 9/11 deri në datë 19/11, kur Mërkuri më pas do të jetë në retrograd në shigjetar, kushtojini vëmendje çështjeve të punës dhe gjendjes suaj, sepse sigurisht është një kënd dominues dhe mundësi që do të keni, patjetër që juve jeni me shumë fat në këtë aspekt dhe e keni mundësinë e zgjidhjes së problematikave të ndryshme dhe kohën e duhur për sa i përket çështjeve madhore, sepse i keni pasur edhe probleme gjëra të natyrës që po në lidhje me takime, në lidhje me anën tjetër, dhe kështu që kjo do të thotë në lidhje me anën e financave, në lidhje me biznesin, në lidhje me ndryshime të një pasnjëshme që mund të keni, por gjithsesi është koha juaj dhe momenti më i mirë, më i arti në anën tuaj. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me peshorët e 10 diçit të parë, me dashët e 10 diçit të tretë, është një periudhë shumë e mirë dhe tepër pozitive, nuk ka vend për të shqetësuar, por për të gëzuar në këtë aspekt. Do vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë zjarri, tek një shenjë ku gjërat ndryshojnë, edhe pse ndodhet në shenjë zjarri Mërkuri, por dhe për juve ka një mesazh mjaft pozitiv që do thot luani. Për luanët, Mërkuri merr një pozicion të përshtatshëm ndaj shenjës suaj dhe ju ndihmon të shprehni idetë tuaja. Do të jeni të hapur për të komunikuar me të tjerët, argëtues dhe mjaft pozitiv. Gjithçka që nevojitet për të qenë në punën tuaj më të mirë, një punë e re që është në prag për të përfituar dhe gjithashtu mund të keni dhe mundësi në lidhje me punën. Një ndikim shumë i madh që ka bën me partneritetet të mëdha ekonomike, dini të sigurt në lidhje me punën tuaj, me marrëdhënien tuaj me partnerin tuaj apo diçka të re. Gjithçka bëhet në saj të së drejtës suaj, të mundësive, të çështjeve nga më të rëndësishme të qenë ndonjëherë, kur është momenti juaj dhe koha. Në çështjet që kanë të bëjnë ajo vetëm që do të keni pak vëmendje, keni pak kujdes afër vitit 3, që mos keni të kujdesshëm në disa biseda që do të bëni ose gjëra që ndryshe mendohen, ndryshe veprohen, por do të keni kujdes në këtë aspekt sepse do të jeni në lidhje me punën dhe karrierën, por gjithsesi bisedat që bëhen mund t'i bëni sepse është koha e mirë juaj, që lidhen me takimet e biznesit, lidhen me vendimet që merren, lidhen me kohën e duhur në momentin e duhur në çështjet që juve keni dhe ana pozitive planetare ekonomike. Në çështjet që lidhen me anën shpirtërore miqtemi të shenjës së luanit, do të jeni të vëmendshëm. Por ju që jeni në Angli për shembull, lidhje që kanë bëjnë dash akrep, dash ujor dhe dash peshk është diçka mjaft pozitive, sepse luanët kanë, do thoshti dashi, peshku. Po, shenjë zjarri është dashi. Peshku gjithashtu. Luani me këto shenja jep mundësi, luan dash, luan peshk, që ka një ndikim shumë të madh në këndet që bëjmë planetet dhe këtu ju ndihmon jashtëmase. Por bashkim familjar duket se juve të shenjën së luanit e keni me ujor të 10 diçit të tretë. Pra ata që ndodhen në Angli, shenjat e zjarrit zakonisht e kanë një mundësi të tillë. Vijojmë tek shenja e radhës, do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë toke që do të thotë mundësi dhe rëndësi, që do të thotë virgjëresha. Hyrja e Mërkurit në shigjetar shënon një periudhë disi ndikuese dhe shumë kërkuese. Pasi për sa përket mendimeve tuaja, mund të mos dëshironi të hapeni ndaj njerëzve jashtë mjedisit tuaj familjar, por çështjet e shtëpisë të njerëzve që përbëjnë familjen tuaj, njerëz të rëndësishëm ose një pronë që do t'ju shqetësoj gjatë kësaj periudhe, që nuk e keni zgjidhur me personin që mund keni pasur ose keni bërë një blerje dhe aty keni një kufi. Dhe ky kufi duhet të zgjidhet pikërisht se s'bën sepse
mund të kenë debate, krijojnë debate më vonë, jo juve si familjar, por fëmijët e fëmijëve të juaj ose njerëzit që keni, sepse do të shikoni edhe vetë këtë ju, pra zgjidhjen e problemit të pronave që mund keni në lidhje me njëri tjetrin, sepse është një kohë shumë e mirë që ju ndihmon. Ajo, pra një problem që i ka rënë nga e kaluara, që mund të kthehet në jetën tuaj problematike, prandaj është koha për t'i zgjidhur. Dhe do të bëni ndryshime shumë të mëdha, do ta shikoni edhe vetë, nga data 9/11 deri më 19/11, kur nga data 19 e tutje ku do jetë në retrograd, kushtojeni vëmendje veçantë marrëdhënieve që keni. Dhe plagët e rëndësishme që janë drejt shërimit. Kujdes mos i kruani, sepse mund të keni dhimbje, por do të thotë që kujdes, shikojni mbas kohës dhe jo të nxitoheni. Nxitimet asnjëherë nuk sjellin dobi përveç se çështje problematike. Megjithatë kjo nuk do të thotë se dikon patjetër në lidhje me një çështje të madhe që mund të keni pasur, ose kjo varet nga njerëzit të thjeshtë, për shembull, që mund ta bëjnë një zgjidhje për zgjedhje një çështje të madhe. Por gjithsesi kjo mbetet për të parë me kalimin e kohës kur gjërat do të ndryshojnë. Në fushën e dashurisë, ju të shëndetë virgjëreshës, duket se koha dhe periudha ka të bëjnë shumë me ndikime që kanë bëjnë me binjak të 10 ditë të parë, peshk të 10 ditë që është perfektja, por edhe me shigjetar të 10 ditë të dytë është mundësia me mirë mundshme, sidomos me pasioni. Shkojmë tek shenja e radhës. Shkojmë tek shenja e peshores. Pozicioni i ri i Mërkurit, miqtë e mi, në shigjetar ju pajis me një kuriozitet më të madh dhe me një aftësi të jashtëzakonshme për të komunikuar me të tjerët. E vërteta është se do të keni një ndikim shumë të madh me angazhime të ngjeshura, qoftë për shkak të detyrime profesionale apo personale, do të flisni më shumë nëpërmjet linjeve, nëpërmjet telefonit, nëpërmjet rrjeteve sociale, do keni të përzgjidhur shumë probleme të çështje, por nëse jeni duke kërkuar një punë, tani është koha e duhur për të dërguar CV, për të kaluar nëpër intervista. Është koha shumë e përgjithshme. Diçka e mirë se në vjet përgjithshme ka diçka shumë madhe për ju që jeni provim për shembull. Juve që keni të bëni me shtetin, që varet një individ pastaj. Në role drejtuese, po, është koha më e mirë e mundshme dhe momenti që ju e keni. Duke pasur parasysh dhe periudha që ndodhin fenomenet dhe koha e përshtatshme për sa i përket zgjidhjeve të problematikave që ju keni. Por gjithashtu, është koha e duhur për të reklamuar punën, talentin tuaj dhe për të marrë për bisedë me kolegë të rëndësishëm. E gjithë kjo periudhë është mjaft e mirë sepse Mërkuri do të jetë në shigjetar nga data 9/11 deri më datën 19/11. Pastaj do të kthehet në retrograd dhe këtu do të keni kujdes mos u nxitoni. Por gjithsesi sigurisht është një kënd dominues dhe mjaft pozitiv që do të ndikohet në fushën e karrierës, në fushën e biznesit, gjithashtu deri nga fundi nga data 1 dhjetor, ku është në momenti më i mirë i mundshëm mbi zgjidhje të çështjeve madhore. Lidhje me dashurinë, lidhje peshore duket se kanë një ndikim shumë të mirë në lidhje me peshore ujor, peshore gafore dhe peshore dem të 10 ditë të tretë, ku janë momentet dhe koha e duhur për zgjidhur çështjet më të mëdha në fushën e dashurisë. Edhe pse jeni në pritje për një ndikim të mirë dhe një moment mjaft pozitiv për sa i përket çështjeve, edhe një zgjidhje që mund të keni, zgjidhje në anën tuaj, ku gjërat janë mjaft pozitive në anën tuaj, kurse edhe pse keni pasur një ndarje, një problem me dash, do ta zgjidhni pikërisht tani në këtë har kohor që unë thash. Do vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë uji, tek një shenjë shumë pozitive, por konkrete në raste konkrete punës së karrierës, që kjo do të thotë akrepi. Çfarë ndodh me akrepët? Mërkuri lëviz nga shenja juaj tek shigjetari. Ishte tek shenja juaj. Tani, kjo ju ndihmon të përqendroni në këndet praktike në financat tuaja. Mund keni disa ide të mira për të fituar para. Tani, ose disa oferta të mira, pune që të rritni punën tuaj, karrierën tuaj. Në përgjithësi, është mirë të merreni me disa gjëra të vogla që janë shumë të mëdha për të ardhmen, me shkronja të vogla, marrëveshje financiare, në mënyrë që të përfitoni, të vazhdoni në zgjidhje. Për ju që keni real estate për shembull, për ju që merreni me exchange, është diçka shumë pozitive, sepse duke pasur parasysh edhe lidhjet që bëhen ose çështjet e komunikimit në lidhje me një çështje pune shumë të rëndësishme, është edhe momenti i duhur mbi zgjidhje të problematikave të ndryshme. Nga ana tjetër, është e mundur që të shpenzoni shumë për të kaluarën. Dhe kjo është një moment mjaft i mirë tani për të thënë stop problemeve dhe gjërave të tjera. Sidoqoftë, keni kujdes me shpenzimet e tepërta. Nga data 11
nga data 9-11 deri në 19-11, ku Merkuri do të jetë në retrograd pastaj në këtë sektor, sigurisht mos u hapni shumë dhe mbani sekretet e juaja, mos i ekspozoni. Sepse ka i problem të vogël nëse ekspozoni nuk është të mirën tuaj. Dhe kjo do të thotë që fusha edhe karrierat janë nga më të ndryshmet dhe më pozitivet. Në çështje shpirtërore, juve të shenjtë sa Akrepit, që keni pasur probleme me lidhje, probleme me keni qenë për 3 vjet të lidhur ose bashkëjetoni dhe jeni shkëputur. Kjo vjen një moment tani, keni kuptuar gabimin që ka ndodhur dhe tani Akrep Luan, Akrep Peshk, Akrep Binjak sidomos është momenti i dur për sa i përket zgjidhjeve konkrete, ka të bëjnë shumë dhe është momenti më i mirë i mundshëm dhe tepër pozitiv. Kështu që nuk ka vend për të shqetësuar, por për të gëzuar në këtë drejtim. Do shkojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek shenja e ditës, tek shenja e mundësive, e rëndësive, dashurisë, dëmshurisë dhe konkretizimit të lidhjeve dhe të ekonomisë dhe financave. Ky e ka emrin shigjetari. Shigjetar dhe shigjetare, 2 mundësi të arta që keni. Shfrytëzoni tani që u ka ardhur momenti dhe koha. Sepse nuk do ta gjini, do duhen pastaj ja një vit e gjysmë që t'jeni në këtë ditë që jemi sot. Data 29 po them. Dita e sot, në këtë orë që neve po bëjmë parashikimin, në këtë orë ndodh fenomeni. Pra, ndikimi i Merkurit në shigjetar. Lëviz në shenjën tuaj, do të thotë komunikimi bëhet për parësi. Për këtë ndikim do të keni një jetë të përditshme të ngjeshur, shumë biseda, takime, biznesi, takime, kontakte me njerëz, transaksione tregtare, udhëtime shumë të rëndësishme në lidhje me çështjet e punës, ndikime më të mëdha nga të çishit më përpara, sepse keni qenë shumë të kufizuar dhe krahasuar me kohën e mëparshme tani jeni shumë herë më të lirshëm dhe ndikimet më të mira dhe më pozitive. Kjo do të thotë që sigurisht mund të ndjeni shumë mirë në lidhje me punën, lidhje me karrierën. Ndoshta sepse mendja juaj është mjaft e ngarkuar me çështjet e punës, lidhje me gjëra të mëdha, por për juve që jeni të përfshirë në media apo gjëra të shkruara, të folur internet, tregti, transporte, do të keni një periudhë veçanërisht të frikshme për të promovuar idetë dhe punën tuaj. Nga data 29 i 10, kjo është sot, deri në 9-11, sepse atëherë Merkuri do të kthehet në retrograd shumë deri në 19-11, do të testoj forcën tuaj, komunikimin, marrëdhëniet, udhëtimet. Megjithatë, pas datës 12 i 12, ku Merkuri do të kthehet në shigjetar dhe do qëndroj deri në 1 janar, që mund të vini përsëri planet tuaja përpara dhe ndoshta korrigjoni çdo gjë që lind gjatë Merkurit në retrograd. Dhe kjo sigurisht është një kënd shumë pozitiv, sepse ndihmon shumë në lidhje me çështjet që lidhen me punën aktuale, lidhen me detyrimet, lidhen me dashurinë, lidhen me mundësi. Lidhen me dashurinë, edhe pse keni pasur shumë probleme. Shigjetarët në fushën e dashurisë nuk kanë qenë aq shumë sa mund të ishin në fushën e dashurisë, ose keni pasur lidhje një shkëputur, ose keni pasur një nuk keni arritur, ose nuk keni pasur një lidhje të standarde apo diçka tjetër, por vjen një moment tani, vjen një moment që është mjaft pozitiv, është mjaft konkrete në gjërat që ju do të bëni dhe momentet e arta që keni tani tutje, por gjithashtu është një kohë që do të keni mundësinë për zgjidhur çdo lloj problemi, çdo lloj gjëre që ju intereson. Ajo që do të keni në fushën e dashurisë, duket se shigjetar Deb, shigjetar Virgjëresh, shigjetar Peshk është diçka shumë pozitive, ku do të gjini zgjidhje dhe anë më pozitive dhe konkrete në çështjet e juaja, ku është në momenti më i artë në ekonomi, momenti më i artë në dashuri dhe vazhdimësia është perfekte. Vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë toke, edhe pse kjo shenjë është pak një dilema për gjërat e veta, por se ka probleme, do të thotë shenja e bricjatëve. Duket se keni pas qenë disi të mbyllur në lidhje me punën që keni, lidhje me probleme, lidhje me ndryshime, lidhje me vendimet, por ndjenja dhe veprimet që kanë bëjnë tani dalin në skenë. Çështje ekonomike, një takim i rëndësishëm, një çështje pune e lënë pezull, koha që vjen tani për ndryshuar punë, është momenti më i mirë i mundshëm, sepse kalimi i Merkurit në shigjetar do të thotë
përket me fundin e vitit që mund të themi ndryshime dhe mundësi të arta. Mërkuri do të jetë mbështetja juaj, pasi do të hyjë në shenjën tuaj në ditën e vitit të ri, në datën 1 janar të 2026, ku juve të shenjës së Pricapit do keni një mundësi për të zgjidhur çdo gjë dhe mundësi që është tani. Prandaj përgatituni tani se do keni disa surpriza shumë të mëdha në janar, ku shumë gjëra keni pasur probleme, shumë gjëra keni pasur në çështjet nuk të parregulluara, por bilancet dhe duke punuar me një punë profesionale do të dilni në sipërfaqe gjëra shumë të mëdha që do të gëzojnë jashtëmase, sepse mënyra dhe mundësia që juve keni në lidhje me punën tuaj do të juve keni ngarkuar dhe veten me faj dhe keqardhje, por unë do të thosha jo, keni bërë shumë mirë për gjërat që keni pasur, nga kaluara keni zgjidhur probleme me njerëz të ndryshëm, përmirësoni dhe punën tuaj. Disa për jush mund të dihet më i vetmuar. Këto ditë të përpiqni të arrini të komunikoni me njerëz që ju rrethojnë, ku është një moment mjaft i mirë, sidomos nga data 9-11 deri me 19-11 nevojitet shumë vëmendje në komunikim, pasi është koha juaj, është momenti juaj më i mirë dhe më pozitivi, sepse Bricapët në fundit kanë mundësinë, kanë momentin e duhur për zgjidhur problematika të ndryshme në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me luante dhe diçit të parë, me dëmtë dhe diçit të që është perfektja, por pse jo me gafore të diçit të dytë. Vijojmë tek një shenjë tjetër tani, do shkojmë tek një shenjë ajri, ku ndikohen dhe mundësit jepen tani dhe jo nesër. Ujori. Hyrja e Mërkurit në shqiptar shërben për sa i përket komunikimit mes të tjerëve, puna në grup, praktikat dhe ndryshimet të mëdha që keni. Është një moment mjaft i mirë dhe tepër pozitiv. Jeni mendje hapur ju të shenjës së ujorit, sepse shenjat e ajrit e kanë mundësinë në kontakt mes punës dhe asaj çka duan. Dalin në pak para fundit të vitit, disa gjëra që do gëzoni jashtëmase në lidhje me punë, në lidhje me fillime të reja, sidomos nga data 9-11 deri me data 19-11, ku Mërkuri do të jetë në retrograd, pastaj sigurisht do të vazhdoj kursin në retrograd në Akrep pas kësaj, pra vendosen, pastaj vjen në bazë datës 12 në vazhdim, ku do të kthehet në shqiptar dhe pastaj do qëndroj deri me datën 1 janar të 2026. Sigurisht, ky kënd është këndi më perfekt dhe më ideali në vazhdimsi të gjërave që keni të shenjës së ujorit. Kurse mundësitë që do t'ju jepen tani është një mundësi shumë të arta nëse do të bëni shkëmbim unaze, do të futini në shtëpi të re, doni të bëni një fejes ose një banket. Po, është e mundur dhe kjo ndodh pikërisht tani. Lidhje që kanë bëjnë me gafore, me peshore, me dash është perfektja dhe pse jo diçka ideale në vazhdimsi. Vijojmë tek shenja e radhës, tek shenja e ujit dhe e mundësive intuitës që do të thotë peshqit. Çfarë ndodh me peshqit? Prakticiteti dhe metodika juaj, se jeni metodik dhe dini shumë mirë çfarë bëni dhe si i realizoni. Në çështje profesionale kërkohet nga Mërkuri në shqiptar të përqendroni në karrierën tuaj, në dukshmërinë tuaj sociale dhe profesionale. Shikoni se si mund të forconi punën dhe marrëdhënien tuaj me prorë dhe me idetë tuaja. Shikoni më nga afër perspektivat tuaja të punës dhe merrni seriozisht konsiderat propozimet profesionale. Megjithatë, keni kujdes nga impulsiviteti dhe nxitimi, veçanërisht në transaksionet tregtare dhe financiare, dhe mos u shqetësoni shumë për të ardhmen e punës suaj. Do të ketë qartësi, mundësi financiare dhe për ndryshime të mëdha që ndodhin dhe kjo tregon me marsin shqiptar. Por kjo do të thotë domosdoshmëri dhe kujdesin që juve do të keni. Peshqit juve jeni shenja ndër më të adaptueshme të zodiakut, kështu që nuk keni arsye të keni frikë. Sigurisht, nga data 9-11 deri në datën 19-11, ku Mërkuri do të jetë në retrograd të shqiptarit, keni të vëmendshëm sepse aty do fillojnë gjërat të ndryshojnë. Tani do të shikoni se sa vlerë keni juve, vlerësimi të tretëve ndaj jush, puna, rritje ekonomike dhe jo vetëm është koha ideale. Kurse në fushën e dashurisë, ndikimet që kanë bënë shumë me gaforet e diçit parë, me bricapët e diçit të tretë, kur është perfektja. Këto ishin pak a shumë miqtë e mi të dashur për sa përket Mërkurit në shqiptar dhe ndryshimi i madh që po vjen.
Para se ta mbyllim emisionin, unë rikujtoj edhe një herë për gjithë juve teleshikues të nderuar, kudo ndodheni në Shqipëri apo në diasporë dhe në kërkimin e parashkrimit të detajuar, atëherë duke klikuar në www.astrologo.al, faqja Roshkon atje. Atje ndodhet sekretaria për t'ju ndihmuar mbi çështjet që ju keni, momentet që juve ju jepen dhe koha e duhur për sa përket çështjet madhore apo çështjet të tjera ditore, çfarë ju dëshironi, i keni atje. Duke bler paketën tuaj numër për kartën e blerjes, shkoni në sekretaria. Aty pastaj mund të plotësoni ato dritare dhe jeni gati pastaj për të folur bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it. Për ju që doni që në kohën që neve jemi drejt për së drejti me ju siç është sonte, ku do jemi live drejt për së drejti, që të përgatisni mesazhin, dhe juve që nuk e keni bërë akoma, e keni direkt atje, mund ta klikoni, mund të shikoni se si mundeni juve dhe më pas dërgoni mesazhin dhe merrni drejt për së drejti përgjigje. Nga unë, Jorgo Pulla, ju uroj më të mirën e mundshme. Gjithë mira.